Të gjithë e njohim doktor Mario Ademaj, i cili shpesh është bërë pjesë e intervistave dhe diskutimeve të ndryshme që lidhen me shëndetin. Por për te i veshje serioze të doktorit, fshihet një tjetër personazh me shumë humor dhe fantazi, gjë të cilën ai e pasqyron më së miri në videot që publikon në TikTok apo Instagram. E kemi parë në situata nga më të ndryshme, duke imituar vajzat, duke kërcyer, teksa vënë loj bashkëshorten, apo duke dhënë mesazhe e këshilla për shëndetin, por gjithmonë përmes videove argëtuese. Duket se tashmë doktor Mario nuk shpëton dot nga ky pasion, sikur se ka ndodhur edhe me arkitekten Elona Bakiu. Prej 2 vitesh e gjysmë ajo merret edhe me realizimin e videove të ndryshme, edhe gjithçka filloi kur ishte me leje lindjeje. Si fillim publikoi foto kreative të bebeve e më pas video, për të cilat ka marrë reagime të ndryshme për shkak të mesazheve që përcjell për nënat. Fal kreativitetit të saj, Elona ka fituar popularitetin e nënave të reja, por jo vetëm të atyre. Me këtë material prezentuam edhe dy të ftuarit e kësaj pjese të fundit. Elona na ka mbritur në studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë. Ka ardhur bashkë me këtë diellin që na përgjigje lehtë, po në Chicago duhet të jetë goxha freskët, paktën tani. Duhet të jetë freskë se është natë. Mario, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Mario. Mirëmëngjes. Natën jo, e mirë, tamam. Zmbaja mendi me motor çfarë më kishte thënë, si është kjo periudha. Po është e mirë, është kohë e mirë. Koha për momentin është e mirë, por në Chicago kalon nëntori e pasaj fillon dimri tamam, ashtu si që e dim edhe në veri të Shqipërisë, por për momentin perfekt. Për momentin është shumë mirë. Super, kjo ka rëndësi që të paktën ti ti jesh i motivuar sa duhet, se sigurisht që moti e bën diferencë. Tani na trego pak doktor Mario, që ke qenë në Wake Up për shumë tema, për donacionet dhe bamirësitë që ke bërë. Po këtë herë të kemi si një personazh komplet jashtë këtij profili, duke qenë se tani më duket se në rrjetet sociale je shumë aktiv, poston video thuajse çdo ditë dhe je bërë ekspert i fushës. Sa të ndihmon kjo? Pse kjo dëshirë e madhe dhe dashuri e madhe për rrjetet sociale? Se dia e quaj veten ekspert për rrjetet sociale, por në fakt pandemia e ka bërë rrjetet sociale si një mjet për mua për të edukuar publikun te TikTok dhe Instagram, Facebook e tjera. Postoj një përzierje, domethënë gjysma të videos janë për tema të ndryshme për shëndetin, edhe gjysmat janë pasionet time të tjera jashtë mjekësisë, sidomos me humorin edhe me muzikën. Unë, you know, gjithmonë jam munduar që jam munduar të mbajtur balancën në jetë, mm-hmm. sepse nuk është vetëm profesioni në jetë, por është edhe jeta personale, ato që ke dëshirë ti të bësh. Për mua humori gjithmonë ka qenë pjesë e jetës time. Po jashtë kësaj është edhe një dashuri e mirë që mund të jap njerëzve. Absolutisht, po. Sa mirë që shu edhe sa mirë që ti je njëri me humor, se do thot që në funditës i bën njerëzit që të ndihen mirë edhe të buzqeshin. Ne kemi dhe Elonën në studio, e cila është arkitekte, është nën, edhe nuk e dim për shumë edhe sot më gjesa të vështirë e kishe që të largoheshe nga fëmijët, edhe qëfar kanë ndryshuar mëmsia të këti, por edhe në këtë mënyrë se si ti tani më i shehri dhe socialet e i përdorë ato. Në fakt, mëmësia më ka ndryshuar totalisht 360 gradë dhe duke qenë një person që gjithmonë kërkoj të bëj një jetë dinamike dhe mëmësia ndoshta ndonjëherë edhe nuk ta lë ta bësh të jetë, unë jam përpjekur të jap vetë dinamizëm mëmësisë. Mm-hmm. Dhe arsyeja që kam përdorur rritës sociale, nuk është mjaftu shumë dinamike të qënurit në... është dinamike, por... Dhe që... E kemë për më interesantë. Po, e kam për më interesantë. Me joshë. Elon, ti me profesion i arkitekte, por nga ana tjetër je edhe shumë kreative, pikërisht në rrjetet sociale, besoj që edhe profesionit kanë ndihmuar për ta parë situatën jashtë boksit, siç thonë amerikanët. Po, atëherë, doja të flisja pak për pikërisht të rilcat. Në fakt, çdo ril ka një tematik të caktuar dhe duke qënë se unë interagoj shpesh me nënat të tjera,
dhe gjithmonë janë disa fenomene, do thoja, dukuri që ndodhin të gjithave, dhe unë përpiqem që këto dukuri ti përcojnë nëpërmjet një video kreative. Dhe përgjithsisht jep edhe mesazhe nëpërmjet tyre. Po, do thoja për videon që është në sfond, është një nga videot që ka shkuar më shumë view dhe ka pasur më shumë komente, qoftë negative qoftë pozitive, sepse bëhet fjalë për nënat e djemve që janë shumë të lidhura me djemt. Dhe unë thjesht në trajt çakaje kuptohet, thash që lidhja e djemve me nëna është shumë e veçantë, ndërkohë pati pak edhe debat. Çfarë bënte ndërkohë biri teksa ti këndoje? Finte dhe më shikonte, finte. Okay, shijonte të paktën atë për gëdhëlljen. Fakti që me që e përmendë, fakti që ke komente shumë negative, të bën domethënë të stepesh pak ndonjëherë, ta prish pak atë frymëzimin. Nuk kam komente negative, por duke qenë se ndonjë reelsat marrin për masa shumë të mëdha, janë persona që nuk mund ndjekin. Dhe aty pastaj fillojnë dhe këto komentet, por që jo, sepse çdo kush ka të drejtë të shprehë mendimin e vet. Ti e ke nisur të gjithë këtë punë kur ishe me leje lindje apo jo? Po. Çfarë të shtyu? Atëherë, isha me leje lindje, isha në shtëpi, isha pushim. Pushim me vajzën, por duke qenë se nuk ri dot pushim dhe më pëlqen shumë kreativiteti tek fotot, e frymzuar nga Art Attack-u e viteve 90, si çdo fëmijë tjetër jashtë kohe. Vendosa të bëj disa foto kreative për fëmijën, për vajzën. Nuk mbeta vetëm tek fotot, për këto foto u përpoqa t'i jap jetë, duke i bërë në stop motion në animim. Dhe janë shumë të bukura. Po, është ndjekur në rrjetet sociale, është pikërisht për këtë e kam hapur në fillim, domethënë, dhe kam tërhequr më shumë audiencë dhe vazhdoj të bëj stop motion. Sidomos kur bën djali tashmë 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, e ke më të lehtë ta përdorësh pak. E kam më të lehtë, por gjithashtu edhe për të dhënë ndonjë mesazh specifik, qoftë jetës, qoftë mëmësisë, përdor videot stop. Okay. Samir, një ta gjë kam përshtypjen ndodhte edhe me doktor Marion, me tek lëshimi mesazheve. Një mjet shumë i rëndësishëm reelsi nga shkon, po videot në përgjithësi, sidomos ato që janë të menduara mirë, janë ato që ta kapin syrin më një herë, po më atë rast ti tak i ke dhënë edhe mesazhin që ke dashur apo jo Mario? Tamam, në fakt disa sidomos ato videot e humorit, qëllimi është që të hapim diskutim, sidomos për kulturën tonë shqiptare, stereotipe shqiptare, për të diskutuar trajtimin midis grave dhe meshkullit, rajone të ndryshme të tjera. Për mua qëllimi gjithmonë kur kryojmë një video është që të bëjmë një mesazh pozitiv, të shpërndajmë pozitivitetin, sidomos në një kohë të vështirë si na solli pandemia. Optimizmi e qeshura, edhe shëndeti, shëndeti shumë rëndësishëm. Patjetër, patjetër. Edhe në fakt para një 3-4 vitesh minja mesazhe edhe mundoshja që t'i jap një përgjigje secili njeri që më dërgon të mesazh, po tani më shritur domethënë masa mesazheve dhe është e pamundur që ti kthesh të gjitha. Është e pamundur. Po dhe doktor... mënyra për mua është që t'i edukoj me videot. Doktor Mario, ne pyetëm disi edhe Elonën për sa i takon atyre komenteve negative që shumë kënd mund ta bëj edhe të stepen. Nuk i di. Ti merr komente negative, ndërto ka dhe nga ata që thonë ç'është ky doktor se i kemi ne këto kornizat në mendësi që bën video për të qeshur. Dhe që doktor Skerdi ka hapur rrugën. A, i ka. Shiko, është një fenomen e interesant dhe veçantë që ne si njerëz gjithmonë koncentrohemi te komentet negativ. Mundet të ketë 100 komente, 99 pozitiv dhe një negativ. Ato ta prishin qefin. Ajo. Ato ta prishin qefin. Ato ta prishin qefin. Ato kemi qef që të mendojmë parsa flim gjumë. Po për mua në fakt në përgjithësi kam patur komente shumë pozitive sepse të shumtë të njerëzit që më bëjnë follow, më njohin kush jam, reputacionin tim si mjek patjetër e njohin edhe domethënë historia time dhe punën time që kam bërë për Shqipërinë, për shqiptarët nga aspekti i shëndetësisë, kontributa time me klinikat Falas, ajo është domethënë puna time që kam bërë unë dhe profesioni tim. Ndërsa këto të tjerat, qëllimi tim prapë se prapë është për të shpëndar shëndetin, sepse në fakt një gjë interesante, një studim që doli nga Norvegjia, më duket para njak 5 vitësh, të regoj që njerëzit që qeshin më shumë e kanë riskun për mortalitet për vdekje 50% më të ullët. Ishë ndjekur një 50.000 njerëz mbi 15 vjetë dhe u analizua, dhe njerëzit që konsiderohenin veten humorist ose që qeshin më shumë ose më shpesh, kishin trupin më të shëndetshëm në përgjithësi. Prandaj, edhe nga një aspekt, edhe këto videot humoristike që ndoshta janë pjesë e një sqeje gjithmonë, është pjesë e shëndetit. Domethënë me këtë llogari politikanët tanë do jetojnë për jetë, se janë gjithë njëri më humorist se tjetri. Dgjoj Mario, video, cila është video me më shumë pëlqime
nga tuat? Kush ka ecur më shumë për të kuptuar pak tipologjinë atyre që ndjekin? Po, do të them të dyja temat, nga ana e mjekësisë dhe shëndetit, shumë interesante, por njerëzit ndjekin më shumë ato videot për lëkurën, e di gjatë për pullat, gjatë për bukurinë. Supervisore, gjëra supervisore. Po tjetër, në krahasim me organet ose shëndetin të zemrës në branchme e tjera. Ndërsa nga aspekti video të humorit, unë kam qef ta ngacmoj Nusen, sepse ajo është nga Veriu, unë jam nga Jugu, nga Pogadeci. Edhe gjithmonë bëjmë këto video, do më thënë, kur ndështojmë muzikën të Veriut me Jugut, ose kulturën, kush është me mirë, kush me keqe e tjera. Edhe shumë njerëz fillon debata mi disë njerë tjetër, një gjera pozitive, di për të qeshur. Por në përgjësi, këto me krasime që filloj të ngacmoj Nusen dhe familjen të saj, që është një veprim shumë rezikshëm për mua, por këto sidomos marrin shumë views dhe tërhiqje. Normalisht janë këto debatet e vogla sociale që deri diku i përfshin të gjithë. Sa kohë të merr ty të realizosh video dhe sa herë i kthehesh për shkakun një video apo nuk e ke fare këtë merak, thjesht bën një video e poston edhe je okay. Në përgjësi, aq më spontaneous të jetë video, aq më mirë delë si gjithmonë. Unë gjithmonë qëllimit im është të kryem diçka spontan. Ndoshta është video që kam edhe Nusen dhe Bebushkën, edhe është më e bukur kur delë spontan. Por në ato videot me material edukimi, sepse gjithmonë dua që të kem profesionizëm dhe do të kem sa më saktësi me informacionin që jap, për ato patjetër që shpenzoj shumë kohë që të përgatit, ta bëj tërë këtë informacion shkencare që e kam unë në trut, ta bëj në një mënyrë të thjeshtë që ta kuptoj popullsia në përgjithësi, që inshallah të ndihmojmë sa më shumë mirë. Doktor, ke bërë dhe kurse kërcime me sa shohim, nëse se vëmë dhe muzikën në sfond duket sikur thjesht po kërcen edhe nuk merret vesh se ç'po bën, kështu. Ti shohim pak edhe ca nga videot e tua në rrjetet sociale. Po njerëzit këto gjëra duan gjëra thjeshta, edhe janë të lodhur, të ngarkuar, duan thjesht realisht të qeshin 3 sekonda me sikur 3 sekonda me një video. Ajo është qëllimi gjithmonë, sa më pozitivitet të kemi në jetë, aq më të gëzuar do jemi, të kënaqur do jemi dhe do jetojmë gjatë. Edhe sidomos me këtë situatën, pozitiviteti është se të bën përshtypje janë video shumë të thjeshta, do të thënë njerëzit këto duan në thelb. Po video të thjeshta, por nëse rikthehemi Elonës, nuk janë dhe aq të thjeshta. Elona jo, ndrohet. Elona ka shndruar shtëpi në një studio të vërtet, nuk mungon asnjë një pajisje për realizimin e videove, se sidomos ato me stop motion kërkojnë shumë impinjim apo jo. Ato janë video që më kërkojnë më shumë kohë, pasi un postoj video të një tematike të ndryshme dhe stop motion-at janë ato që duan rreth 60 deri në 150 foto. Dhe të realizosh të foto është një ndonjëherë shumë vështirë. Dhe të lëvizësh ato detajet një nga një që të kuptohet pastaj edhe ritmika e lëvizjes. Po, të kuptohemi, ndërkohë është dhe arkitekt, ti kompjuterin e përdor jashtëzakonisht shumë mirë. Patjetër që po. Por nuk ka lidhje, ky është program tjetër që përdoret, nuk ka lidhje me arkitekturën, por duke qenë se un kam qenë gjithmonë e pasionuar pas videove dhe montimit të videove, kjo është për mua shumë e thjesht për të realizuar. Ajo që është e vështirë është pjesa e mendimit dhe pjesa se si do koha që duhet për të lëvizur sendet, sepse celulari duhet pozicionohet në një vend fiks. Dhe mos lëviz. Mos lëviz, dhe ndërkohë lëviz diçka bëj foto, lëviz diçka bëj foto dhe pastaj këto foto i bashkon që pjesa bashkim është shumë e thjesht. Por pjesa e bërjes së këtyre fotove është ajo që më ha më shumë kohë. Për sa i përket reelsave të tjerë, pastaj shumë pak kohë, vetëm mendimi, pastaj ato realizosh. Këti faqe kështu që të frymëzojnë shumë edhe të ngacmojnë pak. Sonë kam ne dy, pas ti tregoj. Në fakt kam më shumë janë të frymëzon, kesh ide. Po, dukuritë e mamësisë momentalisht më frymëzojnë më shumë. Ngjarje të vogla, po, dukuritë do t'i quaja, ngjarje të vogla që ndodhin për dita. Dhe unë përpiqem ti risjell ato në mënyrë më kreative, ku nënat e tjera të gjejnë veten aty. Sepse nëse ato gjejnë veten, unë aty e kam kryer edhe ka kuptim. Por ta gjejnë në mënyrë më të bukur të mundshme. Kjo është ideja dhe ta transmetoj në mënyrë pozitive. Sa bukur. Te çështja më mësis, ori është shkëputi fare. Po, shumë larg, kemi kohë në këtë sens, ha? Apo me timi me një bebushka? Nuk po flas. Jam për momentin për këtë temë jam si video Delonës me stop motion. Po shumë interesante që në rrjetet sociale tamam ka kategori të ndryshme, ka target grupe ndryshme. Mario flet një target grupi nëpërmjet videove të tij.
Së kush nga jeta familjare të dy, po ti me ato gratë që e përdorin dhe rritën social, Instagram, për shumë dhe atë momentet e pauzave, pasi kanë bërë shumë punë, janë dhe të lodhura, duan thjesht të shlodhen pak edhe këto vide shërbejnë. Po, pa tjetër. Ela, ka ndonjë pyetje të çuditshme ose ndonjë reagim të shpeshtë të çuditshëm që e merr nga nënat e tjera që komunikojnë në rrjetet sociale? Dy pyetje janë ato që më bën shumë. Më tipike. Si bën këto videot? Okay. Domethënë që përpiqem shumë t'ia shpjegoj. Dhe aty ti lën një takim të hapur, besoj, me gjithanë që t'ia shpjegoj. Përpiqem shumë t'ia shpjegoj një nga një secilës, por ndonjëherë nuk mund t'ia specifikoj fix programet ose se çfarë bëhet brenda programit, sepse duhet bëj një tutorial dhe asnjëherë nuk e kam gjetur kohën për ta bërë këtë gjë. Okay. Pavarësisht se ka tutoriale pafund në internet. Po mund të anglisht, mund të bësh ti në shqip, është më ekolajt pastaj. Një ditë do ta bëj, ndërsa pyetja tjetër është se si unë menaxhoj kohën, sepse po si ja bën ti, është edhe nën e mirë edhe një sepse paralelisht montuese mirë videosh. Si përgjigjesh ti? Atëherë, ajo që unë bëj është që flis shumë pak dhe televizorin thuaj se nuk e shikoj fare. Okay. Kjo është ajo, vajzën sigurisht e kam në çerdhe dhe vajzën dhe... shikon. Po, patjetër. Po burrin Tomin? Burri kryesisht është në punë, po pas ditës në Wake Up. Po, atë në Top Channel. Po pas ditës zakonisht e kemi të familjes edhe nuk i dedikohemi të totalisht fëmijëve. Dhe videot bëhen në kohën e lirë absolutisht pa i pa e cënuar absolutisht pjesën tjetër. Nuk kishim asnjë dyshim që kjo ishte pyetja më e shpeshtë. Doktor Mario, me lajme të mira tani familja juaj, se jemi dhe drejt mbylljes së shfutur sigla. A? Uf, do më futesh në sherr me nusen sepse s'duhet të jap. Okej, mi. Okej, në rregull. Aha. Skaja, it's okay. Ja, edhe ne ashtu e përgëzoj edhe Elonën se e shikoj që është një njerëz familjar, por edhe ne ne tani kemi një vajzë të vogël, por lajmi i mirë është që do kemi edhe një qun. Edhe shiqë zoti do kompletohemi, tash qëllimi tim është kjo. Jam mbarsi. Dhe më shumë video pastaj të frymzuara me çunat. Po siç thot një nga videot tua, ju është për të. Mirë, Mario, të përshëndesim. Faleminderit doktor Mario. Faleminderit doktor Mario. Qitë mirat. Edhe ne të përqafojmë. Elona, faleminderit edhe. Ju ndonjë lajm ta japim publikisht për ta marrë gjithë Shqipëria? Video të reja në Instagram kaq. Video të jo, lajmë 2, kam fillur me 2 fëmijë, nuk kam dhe burit, nuk kam dhe burit, nuk sukses e shumë. Shumë faleminderit. Sukses e Lora, faleminderit shumë që ishe me ne. Miq, sukses e ju, kë kemi që në ndjek sot, edhe është në pritë të mbul, mbarsi. Lini në një shtatë zatë. Edhe jo, për ishe më romantike këtë, njësa unë. Ju duham shumë shimin esër. Ju pap shimin esër.